Edhe po besoni që opozita do t'i mbaj qëndrimet e cilat i ka deklaru ma herët. Ku po e logaritni do arsa kicën, pjesë të opozitës, sa pjesë të grupit tuj parlamentar? Ka qenë publike me sa e di sot që ka kalu në LDK? A është formalizu? Jo, publike jo, nuk është akoma. Okay. Dhe më thënë, nuk kam pasur mundësi që ta ndjek, por... Po mirë, një komunikim me njerëz të juaj e keni? A... Sot s'kam pas mundësi lart, dhe më thënë që të komunikoj, kam pas ashtu agendën, vetëm se gjatë paraditës i kam pa disa lajme, do të kaloj në LDK-n. Unë në vazhdimësi kam thënë që kalimi në këtë mënyrë, sidomos pas një mbështetje të madhe popullore që kemi pasur, që me cilën programe dhe kemi garuar. Mendoj që goditja i pe qytetarëve, sepse eksisoi besimi që ja ka njep qytetarët, si me thënë, konsiderohet i pavlerë për të. Pra, s'pas ka pasur rëndësi që ka pasur mbështetje kaq të madhe, dhe rrjedhimisht... Përsa kam pas lirë votat e Grainës, unë mendoj që situata lartë në një... në këtë rast është krejt ndryshe. Për faktin se... Nuk është ndryshe për një rast, për shkak se është interesant. Në Kosovë, gati është e kuptushme, së është e arsyetushme, po është e kuptushme prej opozitës me shku në pozit. Po prej pozitës, që i ka 50% edhe ka pushtet që s'ka pas kur një grup parlamentar në historitë këti veni, me shku në pozit, është kogja interesant. Unë po them edhe njëherë, në 2021-ën kemi pasur mbështetje të madhe për qytetarët e Kosovës. Dhe veprimet e tilla mendoj që janë tradit ndaj qytetarëve. Okej. Prandaj edhe nuk mendoj që vlerësohen. Edhe qytetarët e kanë treguar të kaluamën që kur ka veprime dhe lëvizje të tilla, nuk kanë mirë kuptim fare. Pra ata të që mund ta bëjnë është që në zgjedhjet e ardhshme të ndëshkojnë. Kështu ka treguar historia jo e largët. E jona. Psa i përket që është se ku do t'jete kështu, nuk e di se si do të ndodhë, ajo që farë mund të them, është që partia në të cilën pretendon ose pëthuhet që do t'kaloj, ka thënë që do e mbështesin vetingun. Dhe i shuim, ja dhe pse s'ka qenë, takim edhe këto e përmendet. Por, nëse po flasim për proceset brenda vetëvendosjes, do të flasim më vonë për zgjedhjet e mbrëmshme, por është edhe një çështje që ka të bëjë me punën e ministrisë ujë që është mirë ta sqarojmë tani për shkak se ka qenë super tem për arsye të ndryshme. E ajo është kodi civil. Ku është aktualisht? Dokumenti është thënë që do të procedohet për ministrisë ujë, do të shkojnë në zyret kryeministrit më pas në kuvent. Ku është aktualisht edhe a mund të vendoset një afat kur ka lënë? Po, më besoj që përrenda këti muaj do të apërcedojmë në kuvendin e Kosovës kodin civil. Gjatë kësaj kohë kemi takuar deputet nga grupi parlamentar, të cilive ju kemi kërkuar në mbështetje, sepse është një dokument shumë i rëndësishëm për Kosovën, sidomos për të drejtat e njeriu, dhe sidomos në një rrethan kur ne kemi aplikuar për Këshillin e Evropës. Mirë është ju keni kërkuar mbështetje, a kanë mirë kuptim ndaj kësaj kërkese? Disa prej tyre do t'a japin mbështetjen, po flas disa prej tyre të cilët kanë absenuar ose nuk kanë qenë në sallë. Edhe disa prej tyre të cilët kanë votuar kundër, mendoj që me diskutimet që kemi pasur, me rrethanat të cilat i kemi treguar, mendoj që, si më thënë, janë gogja konstruktiv, si me thënë, në këto takime që kemi pasur. A ka qenë fryma diskutimit si a i fjalimi kryetorit vetëvendosjes që thasë që veç mundeni mos me qenë në lista... Kryeministrit. Kryeministrit po, po si nuk folin qeveri, folin mbledhjet partisë. E dhe tha nuk jo folin...